Me fustan të hapur dhe joshës, Elettra Lamborghini martohet si në përralla. Të shtunën pasdite, në Liqenin e Komos në Itali, Elettra Lamborghini dhe Afrojack u betuan për dashurinë e tyre të përjetshme. Për ditën e madhe, nusja zgjodhi një fustan të bardhë me një dekolte shumë provokuese dhe seksi. Ndërkohë, më pas, këngëtarja Njohur kishte zgjedhur dhe një tjetër fustan ku kishte një të qartë të madhe deri tek beli, i cili ekspozonte këmbët. Ceremonia ishte si në ëndra. U mbajt në Villa Balbiano ku dielli shkëlqeu që në mëngjes deri në darkë. Nga fotografitë publikuara në rrjetet sociale, shikohet se çifti ishte i lumtur dhe qeshte. Ndërkohë, kujtojmë se ditët e fundit pak para dasmës ka patur tensione të larta në çift, ku pinjolli e familjes Lamborghini kishte probleme me veshkat dhe i dashuri i saj pati një aksident. Por pavarësisht të gjithave, Elettra dhe Afrojack u shijuan në maksimum ditën e tyre të veçantë.